Ish-ministri punëve të jashtme të Kosovës Enver Hoxhaj ka reaguar pas mbylljes së zyrës ndërlidhëse të Slovakisë. Sipas tij, marrëveshja e orit është arsyeja pse kjo zyrë është mbyllur nga Slovakia. Deputeti i Partisë Demokratike të Kosovës ka vlerësuar se marrëveshja mes Beogradit dhe Prishtinës, ajo e vitit 2013, dhe marrëveshja e Washingtonit i kishin sjell disa njohje të reja Kosovës, nga Egjipti deri në Singapur, Pakistan dhe shumë vende të tjera. Marveshje Washingtonit soli njojen e Izraelit, kurse marveshje Ohrit shtyu Slovakin të mbyllë zyrën në Prishtin dhe të ambuloj Kosovën nga Beogradi, ka shkruar Hoxhaj. Kujtojmë se Slovakia ka vendosur të mbyllë zyrën ndërlidhëse në Kosovë më 31 dhjetor të këti viti, një çerek shekulli pas hapjes. Ministria për punë të jashtme dhe çështje europiane ka deklaruar se mbyllja e zyrës vjen për shkak të një riorganizimi të ri të rjetit diplomatik të Slovakisë dhe në vendet e tjera. Në web faqen e zyrës ndërlidhëse të Slovakisë në Prishtinë, është thënë se pavarësisht mbylljes së zyrës, shërbimet për qytetarët dhe marrëdhëniet diplomatike do të mbahen nga ambasada slovake në shtetet fqinjë. Në mesin e 5 vendeve të Bashkimit Evropian, krahas Spanjës, Greqisë, Rumanisë dhe Kipros, që refuzojnë ta njohin pavarësinë e Kosovës, është dhe Slovakia. Robert Fico, kryeministri populist i Kraut Majt, ka konfirmuar pas ardhjes në pushtet se pozicioni Slovakisë karshi njohjes Kosovës do të mbetet i pandryshuar. Slovakia nuk e njeh pavarësinë e Kosovës, por respekton, sikurse edhe pretendon, integritetin territorial të Serbisë. Kërkesa e Kosovës për njohje të pavarësisë ekziston në Bratislavë prej shumë vitesh, por Slovakia qëndron pas argumentit se progresi në normalizimin e marrëdhënieve Kosovë-Serbi duhet i paraprijë hapit të njohjes. U lumtuesi i lartë në Institutin për Politikë dhe Ekonomi Ndërkombëtare në Beograd, Dušan Prokorović, tha se për Serbinë opsioni i shkëmbimit territorial si zgjidhje për çështjen e Kosovës nuk është i pranueshëm, edhe se nuk ka interes për një gjë të tillë ndër shqiptarët. Edhe nëse do të kishte vullnet të mirë nga të gjitha anët, ai u shpreh se do të ishte e vështirë dhe e ndërlikuar për t'u zbatuar. Për këtë arsye, theksoi Prokorović, Rusia, madje edhe Kina dhe disa aktorë të tjerë jo perëndimor, do ta lënin më njëherë këtë opsion, pasi mund të rriste potencialin e konfliktit në Ballkan. Unë nuk shoh se është në interesin e Rusisë që të përshkallëzojë potencialin e konfliktit dhe të çojë në konflikte të reja në Ballkan ose të paktën në kriza të reja. Sigurisht që nuk është as në interesin e Kinës, pasi ata kanë investuar shumë në rajon. Në përgjithësi, kjo është një goditje me rreze të gjatë dhe shumë vështirë për t'u zbatuar. Sipas tij, edhe aktorët europian nuk po tregojnë ndonjë prirje për të pranuar shkëmbimin territorial. Përkundrazi, gjithçka që po bën Albin Kurti në veri të Kosovës bëhet pas marrëveshjes verbale me planin franko-gjerman. Pra ai po vepron me mbështetjen e partnerëve europian. Do të thosha më shumë me mbështetjen britanike sesa franceze, pjesërisht edhe nga gjermanët, theksoi Prokorović. Tema e shkëmbimit territorial mes Kosovës dhe Serbisë u ngrit nga John Bolton, ish këshilltar për sigurinë kombëtare në kohën e Donald Trump, i cili tha se qëndrimi i SBA-s për disa kohë ka qenë se Prishtina dhe Beogradi mund të arrijnë diçka të pranueshme, duke përfshirë shkëmbimin territorial. U lumtuesi Dušan Prokorović, duke folur për projektin amerikan të shkëmbimit të territoreve, e hedhur në tryezë ditë të fundit nga John Bolton, tha se kjo duhet konsiderohet më shumë si pikpamje personale e ish-këshilltarit amerikan sesa si një projekt strategjik. Bolton, theksoi Prokorović, është një nga politikanët republikan amerikan që i shikon marrëdhëniet ndërkombëtare nga një perspektivë realiste, por ndikimi i tij ishte shumë i madh në të kaluarën sesa sot. Ai ka patur shumë gabime në pikpamjet e tij strategjike dhe kjo ishte arsyeja pse dhe u tërhoq nga administrata Trump. Për më tepër, ndikimi i tij në politikën e jashtme dhe të sigurisë së SBA-s është shumë i diskutueshëm, deklaroi Prokorović. Pyetja kryesore megjithatë, siç theksoi ai, është nëse shkëmbimi territorial është i pranueshëm për Serbinë. Kjo ka të bëjë kryesisht me interesat serbe, çështjen serbe të identitetit, pikpamjet gjeopolitike dhe vlerësimet se si do të veprohet në dekadat e ardhshme në
një mjedis ndërkombëtar shumë të paqëndrueshëm. Unë nuk e shoh këtë si të pranueshme, së pari për shkak të çështjeve të identitetit. Ne jemi dëshmitar të gjithçkaje që po ndodh në Kosovë dhe në rastin e ndarjes, kjo do të kishte shumë pasoja të pakëndshme, nëse jo dhe katastrofike për Serbin. Ekziston edhe pozicionimi i Kosovës në marrëdhëniet ndërkombëtare. Pra ka shumë arsye pse ndarja territoriale është e papranueshme për Serbin. Ai shtoi se jemi dëshmitar që në Ukrainë nuk u respektuan garancitë e dhëna Rusisë, një fuqi e madhe dhe antare përhershme e Këshillit Sigurimit të OKB-s, të përcaktuara në marrëveshjen e Minskut. Pra tha ai, nëse këto garanci nuk respektohen për Rusin, atëherë lim pyetja, pse duhet të respektohen ato për Serbin? Prokovic gjithashtu nuk shen ndonjë vullnet midis shteteve europiane, Bashkimit Evropian apo Mbretërisë së Bashkuar për të përfshirë në diskutime mbi këtë temë. Profesori Qendrës për Gjeopolitik në Universitetin e Cambridge-it, Timothy Lees, tha se administrata e presidentit amerikan Joe Biden sigurisht që nuk do ta mbështesë zgjidhjen e statusit Kosovës bazuar në shkëmbimin e territoreve, dhe se projekti nuk do të kishte mbështetjen e administratës së Kamala Harris, nëse ajo do të fitonte zgjedhjet e nëntorit. Nëse fituesi i zgjedhjeve do të ishte Donald Trump, administrata e tij, siç vlersoi Lees, do të mbështesë shkëmbimin e territoreve apo ndarjen e Kosovës si një mjet për të siguruar njohjen e Kosovës nga Serbia. Biden dhe Harris janë idealist liberal të motivuar nga idetë e drejtësisë restauruese, dënimin për ata që e shohin si barbarizmi i Serbisë në vitet 90, kundërshtimin ndaj nacionalizmit dhe shteteve kombëtare. Ata i kushtojnë vlerë të madhe asaj që ata e quajnë rend ndërkombëtar i bazuar në rregulla, i cili përjashton çdo lloj ndryshimi të kufive, veçanërisht në një kohë kur Rusia po kërkon të rishikojë kufit diku tjetër në Europën lindore, deklaroi Lees. Nga ana tjetër, siç shtoi ai, është plotësisht e mundshme që administrata amerikane, e drejtuar nga Donald Trump, do të mbështeste shkëmbimin e territoreve apo ndarjen e Kosovës si mjet për të siguruar njohjen e Kosovës nga Serbia, që është prova më e qartë se kjo ishte zgjidhja që ndoqi administrata e mëparshme Trump kur ai ishte në pushtet në fund të dekadës së fundit. Ndoshta Trump do t'i kishte dhënë fund kësaj zgjidhje, beson Lees, nëse nuk do të kishte humbur pushtetin në nëntor të vitit 2020. Përveç kësaj shkëmbimi territoreve apo ndarja e Kosovës, do të ishte në përputhje me botkuptimin e Trump nëse ai do kthehej në pushtet në vitin 2025. Ndryshe nga Kamala Harris dhe demokratët, Trump nuk është i interesuar të ndëshkojë serbët, është nacionalist, simpatizon nacionalistët në mbar botën dhe nuk është i interesuar në ruajtjen e një rendi ndërkombëtar të bazuar në rregulla, nëse bie ndesh me interesat amerikane. Në këtë rast, interesin amerikan për zgjidhjen e statusit Kosovës dhe kthimin e trupave ushtarake amerikane në shtëpi, ka theksuar Lees. Profesori Qendrës për Gjeopolitik në Universitetin e Cambridge-it, Timothy Lees, i pyetur nëse shkëmbimi i territoreve mes Kosovës dhe Serbisë do të ishte një opsion që do të kontribuonte në stabilitetin në Ballkan apo do të kishte efekt të kundërt, sepse ndoshta të tjerët në Ballkan do të donin të hapnin më tej çështjet e kufive, tha se në një afat të shkurtër, megjithëse ka rreziqe të destabilitetit nëse ato janë të kufizuara, ndërsa në terma afatgjatë ndryshimi i kufive në Ballkan është parakush kusht për stabilizimin e rajonit. Kjo do të mundësonte popujve të ndryshëm të jetojnë në vendet e tyre me të drejta dhe mundësi të plota, ndryshe nga koncepti aktual multietnik, i cili ruan një gjendje nervozizmi, tensioni dhe jo stabiliteti, theksoi Lees. Ai sigurisht nuk e përjashton që shkëmbimi i territoreve në rastin e zgjidhjes së statusit të Kosovës do të hapë edhe çështje të tjera kufitare, duke vënë në dukje qëndrimin e Milorad Dodik dhe serbëve nga Bosnia e Hercegovina, kur avokuan për përfshirjen e Republikës Srpska në marrëveshje për statusin e Kosovës. Mendoj se serbët e Bosnjës do ta shtynin këtë çështje edhe më shumë në vitin 2025, nëse Donald Trump do të kthejë dhe do të kërkonte ndarjen si zgjidhje, duke patur parasysh vendosmërinë e tyre në rritje për të ndarë nga Bosnia. Nuk kam dyshim se lëvizjet për të shpërbërë Bosnjën do të provokojnë një reagim politik nga boshnjakët, të cilët duan të ruajnë shtetin brenda kufive ekzistues. Por pyes veten se çfarë mund të bëni në të vërtetë për ta ndalur atë, përveç nëse SBA-t nën Donald Trump do të ishin të gatshëm të mbështesin ata. Kjo do të thotë se megjithëse në afra të shkurtë ka disa rreziqe jo stabiliteti për shkak të shkëmbimit të territoreve si zgjidhje, mendoj se ato rreziqe janë të kufizuara. Potencoj profesori amerikan.
Ambasadori mbretërisë së bashkuar në Kosovë ka potencuar se asociacioni komunave me shumicë serbe është mënyra më e mirë për të menaxhuar integrimin e serbe në institucionet kosovare. Diplomati britanik gjithashtu ka thënë se ky mekanizëm shërben dhe për të rregulluar kushtet e serbëve që jetojnë në Kosovë. Kosova me asociacionin dërgon sinjal se dëshiron dhe ka vullnet për ta çuar dialogun përpara. Me asociacionin Kosova do të dërgonte sinjal shumë të rëndësishëm edhe për partnerët dhe bashkësinë ndërkombëtare, duke treguar se është e gatshme për t'u bashkuar me kombet europiane, ka thënë ambasadori i Mbretërisë së Bashkuar. Ai gjithashtu ka shprehur keqardhje që Kosova nuk ka arritur që të bëhet pjesë e Këshillit të Evropës, duke kujtuar se ishte pikërisht çështja e asociacionit ajo që e pamundësoi këtë. Topi tani është në fushën e Kosovës, deklaroi ambasadori, duke aluduar se nëse Kosova dëshiron të antarësohet në organizatat ndërkombëtare, duhet të procedojë më tej me asociacionin. Duke folur për mundësinë e antarësimit të Kosovës në NATO, ambasadori britanik ka vlerësuar se në këtë çështje rol të madh luan procesi normalizimi të marrëdhënieve me Serbinë. I pyetur për planin e qeverisë Kosovës për hapjen e urës kryesore mbi lumin Ibër për qarkullimin e automjeteve, diplomati ka potencuar se Mbretëria e Bashkuar nuk e kundërshton hapjen e urës, përveç se një gjë e tillë duhet të ndodhë në kohën dhe rrethanat e duhura. Presidenti Serbisë e cilësoi shumë të çuditshëm caktimin e estonezëve në disa prej pozitave kryesore brenda strukturave të Bashkimit Evropian, që kanë të bëjnë edhe me Kosovën. Aleksandar Vučić, pas raportimeve se eurodeputeti popullor estonez Riho Terras do të emërohet raportues për Kosovën në Parlamentin Evropian, ka shprehur pakën ajsi. Terras është estonezi i katërt që do të trajtojë punët e Kosovës brenda Bashkimit Evropian, duke qenë se diplomati tjetër estonez, Aivo Orav, shërben në postin e përfaqësuesit të BE-s në Prishtinë, teksa drejtori menaxhues në shërbimin e jashtëm të BE-s pritet të jetë diplomati tjetër nga Estonia, Mati Masikas, të cilin e ka përmendur dhe presidenti serb. Për më tepër, ish kryeministria estoneze Kaja Kallas, gjithashtu në cilësinë e shefes së diplomacisë së Bashkimit Evropian, do të ketë punë të madhe në dialogun mes Kosovës dhe Serbisë. Vučić ka përmendur edhe në të kaluarën Kallasin duke e cilësuar si i shumë të ashpër se sa paraardhësi i saj në postin e përfaqësuesit të Bashkimit Evropian për politikë të jashtme. Janë tre nga Estonia që do të merren me Kosovën, ku se raportues për Serbinë është caktuar një kroat. Kjo është shumë e çuditshme, ka deklaruar Vučić. Zemërimi i Serbisë me shumë gjas buron jo vetëm nga marrëdhëniet shumë të mira bilaterale që Kosova ka pasur historikisht me Estoninë, por dhe nga qëndrimet të jetë vendosura të këtij shteti, karshi agresionit rus dhe influencës negative që Moska ushtron në parajonet ndryshme të Evropës, veçanërisht në Ballkanin Perëndimor.